Tjurojmë suksese. Flamurtari ka prezantuar edhe zyrtarisht teknikun e ri, Ernestino Ramella, i cili do drejtoj klubin vlonjat deri në përfundim të sezonit futbollistik. Në krah të italianit, i cili ka patur disa eksperienca në serin B, C1 dhe C2, por edhe në Zvicër e Meksik, do tjetë patrioti ti si asistent, Paolo Doto. Në deklaratën e tij të parë për mediat, Ramella, që zvendëson në këtë detyrë Ernest Gjokën të shkarkuar për rezultatet e dobta, ka premtuar kupat europiane duke lënë njëan objektivin e fillim sezonit, titullin kampion. Avere 22 giocatori importanti. Futbollistët duke në gjendje të mirë, ne do të japim maksimumin me flamurtarin dhe shpresojmë që në përfundim të sezonit të arrim kupat e Europës. Ndërku, presidenti flamurtarit u shpresë se kandidatura e Ramelës ishte më e mira nga 8 emra të gatshëm për të drejtuar skuadrën. Nuk kemi dashur të marrin rokëtar të suksesshëm, kemi dashur të marrin pikërisht zotrinë në fjalë që janë të impenjuar të suksesshëm. E përsëris me përgjegjësi të plotë, keni për të parë një staf me të vërtet të përkushtueshëm. Tekniku italian do të deputojë në bankinën e flamurtarit ditën e diel në Fier ndaj Apolonis, në ndeshjen e vlefshme për javën e 12 të Superligës.